Qeveria ka vendosur të rrisë fondin e shpronësimit për rrugën transballkanike në Vlorë. Në mbledhjen e ndjeshme të qeverisë është miratuar propozimi i Ministrisë së Zhvillimit Urban që fondi kompensimit për banorët që preken nga kjo rrugë të shkojë në 582.922.635.82 lekë. Gjithashtu, qeveria ka miratuar vendimin për shpronësimin e pronarëve që preken nga ndërtimi i linjës së 110 kV Korç-Zëmblak dhe asaj Ersek-Korç. Qeveria ka vendosur shpronësimin e pronarëve që preken nga rruga Tiranë-Elbasan, loti i tretë, rrëshqitjet në zonë dhe ndërtimi i segmentit Porto Romano-Durrës. Gjithashtu, në mbledhjen e qeverisë është miratuar plani i rimëkëmbjes financiare të sektorit të energjisë elektrike, sikurse dhe disa vendime të tjera.